34 aksidente me pasojnë 19 viktima të raportuara në media. Ky është bilanci i muajit prill, i cili ngre alarmin për sa i përket pakujdesisë të shoferëve teksa drejtojnë automjetet e tyre. Ndërkohë, të dhënat më të fundit të publikuara nga Instat për muajin mars 2026 tregojnë se janë regjistruar 89 aksidente rrugore, ku 117 persona kanë mbetur të vrarë ose të plagosur. Eksperti i sigurisë Fatjon Softa tregon shkaqet pse ndodhin këto aksidente. Shpejtësia jashtë normave të lejuara, është përdorimi i telefonit celular, është përdorimi i alkooleve, tejkalimi i shpejtësisë, parakalimi i gabuar, mos respektimi i sinjalistikës. Bazuar në statistikat e Instat, rezulton se grup mosha më e përfshirë në aksidente është ajo 20 deri në 25 vjeç. Dhe sipas ekspertit, shkaktari kryesor është mungesa e eksperiencës. Ai shton se më shumë sa është shpërstimi i masave, duhet të ndërgjegjësohen drejtuesit e mjeteve, të cilët duhet të respektojnë sinjalistikat rrugore. Ashpër është, nuk është se mungon kodi. Në shumicën e rasteve njerëzit janë shkelës. Për shembull, kalojnë në çdo pikë të rrugës, duke mos e respektuar edhe këmbësorët rregullat e qarkullimit rrugor. Nga ana tjetër, eksperti theksoi gjithashtu se arsyeja e aksidenteve shpesh herë është edhe infrastruktura dhe sinjalistika e dobët rrugore. Pjesa e akseve të dy krahët e rrugës Lanës, boja është e varfër, nuk është fosforescente. Mungon sinjalistika, shpesh herë tabelat nuk kanë pjesën e përqindjes fosforescente dhe mund të ribëj atë që themi faktor të njohjes së infrastrukturës, kur vjen një kthes e fortë, kur kemi shina, kur kemi ulje të shpejtësisë për shkak të problemeve të rrugës. Mes shifrave që vijojnë të rriten dhe jetëve të humbura në rrugë, siguria nuk është thjesht çështje ligji, por edhe përgjegjësi individuale. Rritja e ndërgjegjësimit dhe përmirësimi i infrastrukturës rrugore mund të ndikojnë në uljen e numrit të aksidenteve dhe pasojave që ato sjellin.